Nuk është jam të e një rrezikun, po e dua atë vajzë. E dua dhe s'po mu i më largu për sajna. Ka dalë për burë se që i ka ki balë. Kësaj punë nuk po i vjen erë mirë. Vela që i kohë. Që ka punë? Bohët edhe në të shenë. Mamë, biznisi nuk arë. Bohët në shpi, në punë, rrugë. You were the one who interfered in this case, bypassing verified facts. Are you threatening me? Shpash me dhe kur syni nuk shërë kur t'ja marë. Për njerë, se kjo që komë të regunë, është ma urgjente sa të bu tjera. Zotë Hazer? No, në spishka ke menja, që ishmi martu. Mi që dhe në fakt të mirë. Mami. Okej, u kuptu më vëjgës. Mu më kanë kërthu punë të kretë. Që tash është momenti për me menu, për me martu. Valla brede, ti që ti pate të punë të kërthu me, a? Pap... Nuk du me lanë gjartënin me më pështilë në përkamë.